Në konkursin e talenteve në qytetin Plusk, tani e ka radhën dikush që është më i zoti në lojën e tij. Zonja dhe zotërinj, një duartrokitje për magjistarin e spirales rrotulluese. Wow! Kjo është me të vërtet e mrekullueshme. Me sa duket ky djali nuk do të jetë në finale. Megjithëse se ka ngelur akoma shumë vend për konkurimin. Me që po flasim për këtë, e ke vendosur çdo të paraqesash? Është sekret? Më vjen shumë keq, shiheni më vonë. Dhe tani, të presim me një duartrokitje konkuruesin ton tjetër, që me sa kam dëgjuar, është më i zoti i lojës së tij. Një duartrokitje për Kubiksin! Është radha jote Kubix. Sa duket Kubiksi po I fut këmbët në konkurim. Ati duhet 59 pikë që të kualifikohet për në finale. Mori dhe një pikë më tepër. Të tre robotët tanë u pranuan të gjithë. Atëherë, le të fitojë roboti më i mirë. Urojmë pa të mbarë të gjithë konkuruesve, ndërkohë që ata përgatiten për raundin final. Dhe le të fitojë roboti më I talentuar I qytetit Plusk. Më të ardhme shumë të afërme, do të lindi një epokë re. Robotat për të gjithë, robotët do jenë shokët tam, të gjithë në fund t'ja dalin ban. Robotat për të gjithë, shumë fuqi speciale kanë ata. Qindra modele do t'i qesh, me njësi emocionesh do t'i kesh. Të mira me të keqen për plasën në luft. Në të ditë, e t'i ke një robot që I cili s'ka frik. Kubik, pa kufi janë fuqita. Kubik, nëse nash ne jemi atë. Kubik, nëse qitë më mirë të kemë frik. Robota për të gjithë. Kubik. Gati për të vazhduar me shfaqjen. Zonja dhe zotërinj, ju prezantoj të mrekullueshmin Cerebrix. Mua më quajnë Cerebrix. Dhe Wow, kjo është vërtet shumë bukur. Unë jam ndërtuar nga qarqet kibernetike. Punë e mrekullueshme Cerebrix. Tani na trego ç'ke për Kubiksin. Ha, në rregull. Kubix, një kokë mbi të tjerët. O zot. Çfarë? Nuk shkon ndonjë gjë? Mirë, mendoj se me këtë nuk do arrish asgjë të bukur. Maksimiksi dhe unë kemi punuar shumë djema. Ai tani ka një talent të ri sekret që do t'ja hesh mendjen juris. Jepi, ti duhet na tregosh atë. Nuk mundem, është sekret. Ç'kemi djema? Hey, duhet të shikoni ç'kemi gjetur, është e mrekullueshme. Po bëja atë detyrën e historisë për në shkollë dhe pash këtë foto në buletinën e qytetit Plusk. Është profesori Nemo. Është dita e aksidentit në laboratorin e tij. Shikoni këtë tani. Wow, të gjithë këta robota kishin Solex. Po, e vërtet. Është dispoziksi, shijiksi, lektriksi. Është edhe një tjetër, prapa elektriksit. Është atje. Ku? Shiko me kujdes. Duket fare pak. O, e shoh, është krau I tij. Ose këmba. Çfarëdo që tjetë, ka një numër serie. Shikoni. Po kontrolloj regjistrin e robotëve. Dhe ky numër I përket një mozareliksi. Djaloshi picave. Djaloshi picave! Picat më të mira në qytet. Piper kasac, piper soje kërpudhë. Merë një sa të ngrohtë. Vëreni këtu parasit. Kush do pica? Da njëri? Djaloshi I picave! Çfarë mund të sjell? Një bëre, 2, sa doni? Në fakt, duam të shikojmë numrin tënd të serisë. Nëse blini 2, njërin e keni falas. Po mish, ka brënda ajo. Sigurisht! Mong, lëre fare. Të gjitha pjatat më të mira quhen speciale. Çfarë? Unë jam vetëm djaloshi Ja ku picave. është, shikoje, ja, skanoje. Çfarë do që të jetë nuk e kam mbaruar. E mora. Nuk është ai që duam. Hey, keni kapur djalin e gabuar të picave. Ne jemi shumë në këtë qytet. More vesh. Unë jam djaloshi origjinal I picave. Jo, nuk jeti. Do të jap një copë picë. Ne jemi djaloshët e famshëm të picave. Skanimi negativ. Unë jam djaloshi I famshëm I picave. As ti nuk je ai.
Unë jem djalosh i famshëm i picave. Negative. Mund të shkosh, Ej, faleminderit. do një copë, kam 712 copat mira këtu. Hej, dështak! Wow, Quick Streami 5000. Ti je Charlesi apo jo? Pikërisht, Gjeni, i katërti. Oh, po, Qita, tregoju çdo bëjmë për shfaqjen. Dhe unë bajta edhe i faqe. Meriton vendin e parë, dhe kjo nuk diskutohet fare. Kubiksi dhe unë do ta kalojmë atë. O, vërtet, në ëndrat e tua. Vërtet? Qarë si e djali keq. Të kanë kërkuar gjithëndej. Oh, Dado. Duhet të shkosh në shtëpi tani. Baba yt do organizoj sot fushatën e darkës. Nëse nuk e gati të jesh i sigurt se ai do të më vër vetëm mua faj. Ej, Dado, unë nuk jam më fëmijë i vogël. Jo, nuk je, por nuk je dhe aq i rritur sa të mos e dëgjosh dadun tënde. Kështu që të sugjeroj të ecësh vetëm përpara. Nisu tani, nisu, ec. Mirë, do ta bëj. Qita! Ikim! Wow! Çaki çuçu! Kujdes! Wow! Kujdes! Nga dal, djelosh! Këmba! Çaki çuçu. E bukur kjo. Kemi kontrolluar 22 nga 23 mozarelikset që janë. Ndoshta ky që po kërkojmë nuk ekziston më. Ose e kanë transferuar. Kontrolluam. Tregoju Adondon, punon ende. Duhet të vazhdojmë të kërkojmë. Ke të drejtë. Më duhen edhe të tjera. Që rëmuj që është ky vend. Ai djalë nuk bën asnjë gjë. E po, siç është ajo shpreha, djalë shkatarraq, imagjinata shfrenuar. Vetëm sa do të doja që ai të mos shfaqej për një kohë të gjatë me atë macën e madhe robot. Sa dua ta bëj sopa dhe pastaj ta rregulloj si fshes me korrent ose si një lavatriçe. Të paktën kështu do të jetë diçka e dobishme. Urt maca vogël, urt. Qita, mjaft! Më ul poshtë për mace gjigande të fash. Qita, ule Dadon poshtë, forca! Faleminderit. Zot, kjo ishte e tmerrshme. Për pak thash se ika. Ai ishte përgati të më hante sikur të ishe vakti i mëngjesit. Charles, bëj diçka. Do ketë menduar se ishe mi. Një mi? Shiko këtu tani. Mbaje larg nga unë, të lutem. Ja shikon tani se çfarë është duke bërë. Qita, ri urt. Ai zoti bëj keq askujt. Njëherë në kaq kohë bën diçka të frikshme. Jo. Nuk jam dakord. Që kur ata shkëmbeu atë mozareliksin për atë, ai ka qenë tamam si një kallop dinamiti gati për të shpërthyer. Dado, nuk dua të dëgjoj më. Vazhdojmë Qita. Ai ka nevojë të djegë sa energji, Dado. Më shpejt, Qita. Mirë, tani më shpejt. Jepi Qita. Jepi Qita, jepi. Më shpejt Qita. Jepi më shpejt Qita. Më shpejt. Ktheu këtu, zok Thetar. Ktheu. Ti mund të bëhesh krimi më i mirë i linjës K. Nëse je i mirë, mund të marrësh robot të mirë. Por nëse je i keq, mund të marrësh një zok Thetar. E bukur kjo, slogani mirë. Ç'po ndodh? Detektori i Solexit. Atje ka Solex. Shka gjej, zok Thetar. Ndoshta na duhet të shkojmë dhe të futemi brenda. Do doja të kishim më shumë kohë për të praktikuar. Ke të drejtë, Mong. Gjithsesi ne bëmë të mirën që mundëm. Ç'kemi dështak? Wow! Nga dal djelosh! Wow! Wow! Qita! Qita! Charles! Çfarë ka ndodhur me Qitën? Pse është i frikësuar ashtu?
Thjesht nuk duron dot sa do çojë në shtëpi çmimin e parë dhe do ta bëj këtë. Vetëm nëse e lejojmë ne. Hej, Djema! E gjetët mozzarellixin? Atëherë bëjmë mirë të vazhdojmë të kërkojmë. Jeni, ne e dim që ai ndodhet diku këtu. Shkojmë. Do të dalim vetëm pas një ore. Në rregull. Qita, ngadal, si e ke hallin? Hej, ja ku është Të Dadoja? shkoj dhe të gjej Çakin. Ku është Çaki, Çuçu? Përshëndetje, Dado. O zot, prit një sekond, mendova se mos ishe Qita. Oh, më duket se po kërkon Qitën dhe Charlesin. Jo për Qitën. Ai robot dje ishte bërë si çmendur, e dini? Si çmendur. Këngë, kërcime dhe transformime ku ndërthuret edhe forca me fuqin. Raundi final i shfaqjes për talentin e robotëve do të fillojë tani. Jeni gati? Kjo mjafton, po. Është më mirë tani, Qita. Mirë, atëherë tani unë po i devijoj të dhënat nga njësia jote qendrore me rreth 20%. A? Çfarë? Që nga e çuditshme. Çfarë është kjo? Ha? Sa bukur. Qitën e pas ka ndërtuar vetë profesor Nemo? Po, ai e ndërtoi Quickstreamin për kryebashkiakun që ja dha Charlesi si një dhuratë speciale për ditëlindje. Dado, ishte në laborator Qita kur ai shpërtheu? Po, në fakt ai ishte në laborator atë ditë. Kishte pësuar disa dëmtime të vogla kozmetike, por ai u rregullua shumë shpejt në dyqanin e robotëve dhe pastaj e shkëmbeu mozzarellixin si një dhuratë për ditëlindje. Unë kam një foto të Charlesit dhe Qitës në laboratorin e profesor Nemos. Ti the ai e zëvendësoi mozzarellixin? Mozzarellixi ishte dhurata origjinale. Prandaj ndoshta kryebashkiaku e ka regjistruar numrin e serialit të Qitës dhe nuk e ndryshoi kurrë modelin e mozzarellixit në Quickstream 5000. Atëherë Qita ka Solex. Ai është një maçok i këndshëm robot. Një duartrokitje për të vetmin Qita! Duhet të nxitojmë. Qita do të fillojë i pari. Qetëso, jo! Qita! Po e kjo nuk bën pjesë në parametrat e konkursit. Jo! Kjo është fyese! Më lart të lirë! Po të paralajmëroj! Kjo të skualifikon! Do të lërë pasoja! Shiku këtu, zote Qita! Pa dyshim që ti nuk e di me këtë po merresh! Qita mos! Lëre të shkoj! Nuk jam zogun që ti të më vish rrotull! Ashtu të lumt Kubix! Charles, jo, mos! Zbrapsu, Qita! Me njëherë! Qita! Ktheu me njëherë brenda! Kubix! Hej, ktheu këtu! Kubix, le të shkojmë! Shkojmë! Shumë mirë! Ndiqe! Ndiqe! Charles, ne po
fluturojmë poshteje. Vetëm hidhu dhe ne do të presim. S'mund ta lë qitën. Ti vetëm hidhu. Do ta shpëtoj Kubik si qitën pa merak. Në asnjë mënyrë. Charles! Pritje e bukur, Kubiks! Duhet të shpëtojmë qitën. Hej, Zog! Lër atë! Është i papara, apo jo? A i ka Solexin brënda, që po e bën atë të çmendet fare. Solex? Çfarë është kjo? Do ta shohësh vet. Ti ke atë që dua. Doktori K. Kape qida! A e di kolosal? Mjaullima e ti është më e keqe se sa kafshimi. Tregoj një transformim të vërtet. Qita! Mos! Kubik, kujdes! Kubiks! Kolosal, më duket se erdhi koha ta shkatërrojmë atë mackën e vogël. Ndoshta duhet ta mbështjellin si dhuratë. Po, fjallët që lidhin. Zonja dhe zotrinj, tani ju prezantoj Maximixin. Erdhi koha të tregojmë talentin e tij të fshehur. Wow, sa e bukur, çfarë është kjo? Shikoni Maximixi po fillon. Po, ai është një boksier. Është shumë i zoti. Më mbaruan energji. Po, harrova të përmendja që edhe pse është shumë i fuqishëm. Aha, vazhdo. Ai përdor të gjithë energjinë për këtë. Kolosal, hidhe atë gomën e shpuar në koshin e plerave. Mjaft me kaq. Po shkoj ta ndjek. Nuk mund të ndeshesh me të, Charles. Po, mundem. Hey! Kujdes! Shiko këtu, unë jam djali krye bashkiaku dhe askush nuk guxon të më shtyj kështu. Askush. O zot! Atëherë unë mendoj se duhet të gjejmë një mënyrë tjetër për të shtyrë. Ke ndonjë ide kolosal? Do ta shkatroj. Mirë, mund ta mposh këtë djalë. O jo, ndim! Po vi, Çaki Çuçu! Hiqe qafat kafsh. O, Çaki! Dado! Lëre atë! Djaloshi i vogël pas ka nevojë për dadon, lëre atë kolosal. Hidha ne nga bashkia e qytetit. Çaki Çuçu! Dado! Kubiks, bëj kujdes! Ngrihe kokën! Me këtë mund të fitosh çmimin e parë. Madhështore! Kjo është të përdorësh kokën, Kubiks! O jo, zok thetër! Theu i çmuari im zok thetër! Çfarë të bëj unë me sloganin tim të ri? U
kënaqa shumë që Dadoja fitoj çmimin e parë në konkursin e talenteve. E di, s'mund ta besoj se Kolosali e hodhi ma tam bashkis. Dhe kur ajo arriti të binte mbi sken, ata menduan se ishte pjesë e shfaqjes. Dhe dëgjova se kur u rrëzua, i të shmëndi fare Hej, ata. shikoni, pas Oleksin, Qita duket si një mace. Vërtet, ndoshta vitin tjetër ky do jetë talenti i tij i madh. E shikoj që tani, vallëzim me insektet. Ej, Qita! Hajde këtu shpejt. Shumë mirë, Qita. Qita është rregulluar dhe është gati për t'u larguar. Connor, dua të them që ti je shumë i mirë, edhe ku Bixi gjithashtu. E po, as ti nuk je një djalë i keq, Charles. Hey, ku po shkon? Do punojmë për ta bërë Qitën të shpejt. Forca, Qita. Shihemi më vonë. Shihemi më vonë. Të gjithë, kam lajme shumë të bukura. Vërtet? Më kanë kërkuar të bashkohem me një trup baleti. Wow, sa bukur! Po, kam punuar për një ushtrim të ri. Dhe miqëra fjala, quhet kërcesi të duash dhe me imagjinat të shfrenuar. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Zot,